I glitare së qarën se dëshira e portjerit e trit Berisha është që të vesh fanelin e lacios. Drejtori sportivi klubit Bar dhe Kalter shprehet se po punon që kjo dëshir e gardianit ku të realizohet. Portjeri bizare kërkon që të njisë një eksperiencë jetër dhe ne po përpichme që të realizojma të. Vendin e ti do të azër Berisha, cili kërkon të avesh këtë fanel, tha drejtuesi lacial. Problemi për kalimin e portjerit ka të bëj me marrin e pasaportës suedeze. Tek Teklacjo nuk ka më vend për ekstra komunitar dhe portjerit e përfaqësuesës shqiptare i bën pun kjo pasaport, pasja i nuk konsidero i huaj. Për këtë arsye, kalimi ti është i blokuar. Ditën e djeshme, ekipi i Kievo lajmëroj se kishte arritur marveshje me futbolisin, por këj fundit reagoj dhe së qaroj se asgjë nuk ishte e vërtet.